Për dy ditë me radhë, qyteti i Shkodrës nuk do të furnizohet me ujë të pishëm. Sipas drejtorit të ujësjellës kanalizimeve, Leonard Kepi, kjo vjen si shkaki i fundit të punimeve të projektit për përmirësimin e rrjetit furnizues. Në kohët e projektit është bërë një rezervuar i ri i ndërmjetëm në stacionin Popa Ndërveç, dhe këto janë thjesht punimet e fundit, lidhja e pusave me rezervuarin e ri. Kena parashikuar dy ditë minimumin e mundshëm për arsye se qyteti s'mund të lehet me furnizim më tepër. Kanë kërkuar më shumë kontraktori në aqillome dhe në është anë ditë vazhdim ka me pas nërpejmet nërmjetme. Ky projekti i financuar nga qeveria zviceriane, gjermane dhe austriake, si pas drejtorit Kepi, përmirëson situatën sa i përket furnizimit me ujtë të pishëm. Cilësia ka me kënë më mirë dhe do të rëkëtuj edhe humjet, sepse rezorët e vjetër kanë pas ka përdera dhe si që në në hankur të i mushin ato e tresin ujnë, nështë me rezorën e ri nuk në që se rezervuar e mushet, nuk është nevoja mu të retui, por të hitë në gjithë në rjetë. Adhe cilësia ku përken e rujtës ujtë më mirë. Njoftimet për ndërperin e furnizimit me ujtë janë bërë në kohë. Shtungë në dilë të hanë kanë vazhdu lëmimit, nësa për dy instituciones që janë kryesore, Zërfikësat dhe spitalet, lëmimi është përveç mund si gjithë qyteti, po është në mënyrë veçantë që ja dërgoj me zarf. Për spitalin i kena ofru dhe rast nevojët, këtë e pa dhe hertja në kemi një botë që një lam në dispozicion që mund të ja mund për emergjensa. Projekti që po përfundon ka patur në fokus pikat kryesore kur rrjeti është i amortizuar, duke bërë që tashmë të ketë një përmirësim që pritet të reflektohet tek furnizimi me ujë i Shkodrës.